Ish kryeministri Sali Berisha akuzoi qeverinë Rama se për 10 vite me radhë nuk rriti pagat e pensionet e për shkak të inflacionit qytetarët marrin sot realisht më pak se sa merrnin në vitin 2013, kur demokratët drejtonin vendin. Gjatë një takimi për problematikën e shpopullimit të Shqipërisë, Berisha deklaroi se gjatë qeverisjes socialiste, 937.000 qytetar janë larguar drejt BE-s, e sipas tij një nga arsyet janë edhe të ardhurat, të cilat janë më të ultat në rajon. Me shpejtësi një rrokullisje në paga dhe pensione më të ulta në Europë, më të ulta se Kosova. Mjeku në Kosovë merrte dy fishte e rrogës mjeku në Shqipëri. Berisha shpjegoi se fondet për të rritur pagat e pensionet ekzistojnë, por qeveria i shpërdoron duke e mbështetur këtë akuzë në një raport të kontrollit të lartë të shtetit. A mund të imagjinoni ju një qeveri që vjedhë dhe shpërdorë në 9 muaj sipas kontrollit të lartë të shtetit 122 miliard lek, 130% fond në pagat vjetor të shqiptarve. Një tjetër element që sipas Berishës shtyn shqiptarët largohen nga vendi është strehimi, pasi sipas tij mafia ka hyrë në këtë sektor. Merri Tiranën ka treguesin më të lartë absolut në Europë për ndërtimet. E ka 2 dhe 3 herë më të lartë se shumica e kryeqyteteve të vendeve të Europës, të kontinentit. Në çdo vend të botës, kjo nënkuptonte çmime të arsyeshme pastaj, gjërsa ndërtohet kaq shumë. Për kundrazi, të tretat më të lartat në Europë pas Parisit dhe Munihut. Atër, nga mos largohen, ku ai e shef se zblen do të kurse si një shtëpi, po shkoj atje se më strehoj, me japi një streh. Si pas liderit historik të Partisë Demokratike, largimi shqiptarve është problemi kryesor me të cilin përballet vendi sot, dhe gjithë shoqëria duhet reagojë me votë kundër qeverisjes socialiste.